Dhjetra familje Korçarësh kanë kaluar dhimbjet e shpirtit dhe trupit teksa zvarriteshin nëpër këto mure qelie të hetuesisë së kohës së diktaturës komuniste. Të vërtetën e 9 viteve me radhë tortur deri në vdekje, nga viti 1945 deri në 54, do mund t'i tregonin vetëm muret e këtyre territoreve ku kanë dhënë shpirt të dënuarit e komunizmit. Godina që dikur njëi si komiteti i partisë ndodhur në qendër të qytetit të Korçës përballë katedrales, sot i përket familjes Koçibelli, punimet për restaurimin e saj nxorën në pas e bodrumet kanë shërbyer gjatë kohës së diktaturës si qeli torturash dhe hetuesie. Ylber Merdani, mbijetuar i krimeve të komunizmit, dëshmon në një intervistë ekskluzive për Report Televizion, tortura që ka kaluar ai dhe familja e tij në këto biruca, ai dhe 50 të dënuar të tjerë që kanë humbur jetën brenda tyre. Kryetari i nderit të shoqatës së të burgosurve antikomunist, thotë se në katin sipër ndodheshin zyrat e partisë, ndërsa poshtë tyre ishin birucat e hetuesisë, në të cilat është torturuar, duke i paralizuar gishtërinë të duarve, edhe babai i tij. Fuat Merdani. Fillimisht erdhen që nga mali që e pushtuan Korçën dhe gjën e pari që bënë ishte krijimi këtyre qendrave të hetuesisë dhe burgjeve. Një nga këto qendra është kjo, shtëpia e Rakos e njohin korçarët. Sipër u bën në zyra, kurse poshtë të gjitha këto që shikoni në ekran, janë birucat të hetuesisë. Njësoj si që kishte, për shumë, në ajo ishë bashkia në Korçë, ose në shumë vendet të tjera, ku njerëzit torturoheshin nga tortura që ja kalonin edhe me citareve. Këtu janë torturuar shumë njerëz të ndershëm, korçarë, njerëz që nuk kishin bërë ndonjë gjë. I vetmi fajtyre ishte që nuk u pajtuan me komunistët. Po këta nuk e shprehin që nuk jemi dakord me komunistët. Por ishin njerëz, si të thuash, filantropë që bënin mirësira, kishin influencë të popullit tonë dhe popullit. Kjo nuk e vinte mirë komunistëve. Më që njërzisht është trajtuar vjeri ti në këto biruca? Vjeri tim, akuzone si kur ishte pjesëtar i grupit të deputetve, të shefqit bejës e qenë këtë të tërë, në 27 kështu. A i njeri që shikon të punë në tia, kishë fituar para në Amerikën e gurudhat që bëheshin në atë kohë, edhe ardhë investoj këtu me mendime përëndimore, nuk i ardhë mirë. E futë në burke në duan me përshkatim, ja falen jetën, beri bërë sa u shempe dhe në maliqe. Këtu a i më tregonte që... Ka qënë në këtë godinë? Torturat. E futin në një si pun oazi e këshim berë, si pun pishine. E futin e lithin një karike dhe e ullin aty, karike të betonuar aty, poshë në atë, edhe me ujë deri këtu, në grykë. Edhe nuk e linin asë të ullëshe në poshë, asë të ngrieshe. Në temperaturat të ullëta? Në temperaturat të ullëta, sigurisht. Edhe një roje aty, që ndrojshin me turne, që mos e linin, që gjente në mënyrë të manovronte. Por Ylber Merdani tregon edhe të merë që ka parë me torturën dhe qytetarve të tjerë të Korçës. Po që ramet këta, gjuvin e kajnës, e torturonin sa i diqin edhe kembet në mangalin me prush. Tregonte babaj pas ramit. Dhe deri sa ju gangrenizuan dhe ndjo zoti. E parapin lajmin gjoja, ke gjitur një co gjan dhe i preo damarit. Më bon kur u lirua me rumë babaj nga burgu, më tregonte të vërtetën. Kise ja përveç reja nga gjatë. I varë një aty, edhe ju ndisnin poshë, ju ndisnin kashtë, edhe t'i bukohë se tymi,
për frimarin. Tu s'ka zhajë, ju s'ka këtonin plagë me thika. Dhe jam busin këto plagët me kripë, që tu s'ka këtonin dhimje. Një sadizm i papari që kënaqeshin kur s'ka këtonin dhimje. Po le këto të skurruat e thonjve, ose këto të tjerat për shemë, të varur aksu edhe të rinin atje ditë natë, të varur. Nuk mund të, nuk kanë anë e këtë ato që kanë hequr njërëzit këto. Ase nuk mund të them, po di vetëm kaj si mas të dhenave, janë 50 të burgosër që e kanë vdekur këto. Në këtë ndërtesë vetëm, në këto biru të hetuesie. Kanë humbur jetën nga torturat shënjërëzorë? Nga torturat, sigurisht nga torturat, se këtu vetëm vend torturat s'ka qenë. Nuk mund të aqoj më burë këtë. Ky ka qenë vetëm vend tërturimi. Këtu po të vezvesin, do të gjosë rënkimet edhe malkimet e atyre shpirtrave të sakatosër, që preferonin më mirë vdekin se sa, më mirë një të mirë, të të mirëshëm, se sa një të mirë pa fundë. Shumë prej qytetarëve të Korçës sot nuk do mund të kthenin as sy drejt kësaj godine të kësaj shfaqen dhimbjet e shpirtit të shkaktuara nga tortura çnjërzore, me duar që i dridhen nga mosha, por edhe kujtimet e rënda që ai ka, Ylber Merdani përpiqet të kujtojë edhe emrat të rrëhetuesve të atëhershëm. Ka qenë Rafael Kari, mbaj mendaj viri më thosë për Petro Nedelin. E të tjerë kupton, njësoj janë ata njësoj. Torin dhe njësoj kam patur. Ska rëndësia dhe tjetën. I lënduar, por jo me urrejtje në shpirt, Ylber Merdani thot se rinia nuk do t'i kthehet më kur, por ndëshkimi për ata që vranë të pafajshëm, do t'vi vetëm për mes drejtësis hynore.